Këto që shihni janë fotokopje të shënimeve personale të Enver Hoxhës. Këto të tjerat, pjesë nga ditari politik, ku diktatori fliste dhe dikush i zbardhte nga kaseta për t'i hedhur në letër. Janë këto dokumente ato çka drejtuesi i arkivit të shtetit, Nevila Nika, ka zbuluar para kamerave si pjesë e interesit të gjerë mediatik, i cili erdhi më një herë pasi në shtypin e të Entes u publikua një letër e Nexhmie Hoxhës, e cila pretendon se arkivi i shtetit ka zhdukur ditaret personal të bashkëshortit të saj. Nika rrëfen se akuzat janë të rënda dhe se arkivi i shtetit nuk disponon asgjë origjinale nga dorëshkrimet e Enver Hoxhës, madje as kasetat e zbardhura, duke dyshuar se dikush i ka tërhequr para se ato të vinin në arkiv nga viti 1992 deri në vitin 2000. Ditaret e ti na rezulton që të kemi fotokopje të origjinaleve, do shkrimeve të ti origjinale, të bëra në atë kohë, dhe neve na kanë ardhur kështu. Dhe ka një sasi të konsiderueshme, një pjesë të madhe, që janë datiografime, gjejmë pafundësisht që thotë nxjerr nga kaseta, nxjerr nga kaseta. Po kaseta? Dhe ajo që është e habitshme ne nuk gjetëm dot dhe e kemi kthyer përmbys depon, asnjë kasetë, vetëm me zërin e tij. Por pse Nika është e sigurt për këtë pretendim të saj? Fondi personal i Enver Hoxhës ka qenë pjesë e arkivit të PPSH-s dhe Institutit të Studimeve Marksiste-Leniniste, drejtuese e të cilit ka qenë vetë Nexhmie Hoxha. Ky fond është dorësuar në arkivin e shtetit për vite me radhë pa proces verbal, dokument me anë të së cilit familja Hoxha pretendon se do të denoncojë në prokurori arkivin. Gjithë këtë zhurm gjykoj që nuk është shumë normale, sepse edhe ata që kanë qenë përpara me mund të përgjigjen dhe ata vetë. Unë pyeta dhe punonjës këtu, absolutisht asnjëherë nuk e kemi para të tip bloku. Nevila Nika tregon gjithashtu se para se të bëj publike në media, këto shpjegime janë dhënë edhe vetë Uta Hoxhës, nusës e Enver Hoxhës, pasi kjo e fundit ka vizituar arkivin dhe pikërisht këtë fond disa herë gjatë fundit të vitit 2011.